Përshëndetje miqtë e mi të vegjël. Sot do të lexojmë për rallën Ania Pirate. Na ishte njëherë një anije shumë e famshme pirate, më e fuqishmja e të gjitha kohrave. Unë, Sandy, isha kapiteni i saj. Ishte koha kur ne eksploronim oqeanet dhe detet, çdo breg që lagej nga këto ujëra. Kam udhëtuar me këtë anije për shumë kohë. Dhe në bordin e saj kam punuar djem nga të gjitha viset. Djem që u bën pirat të famshëm, duke zbuluar thesare të pazbuluara më parë, duke par plazhe të pashkelura nga këmba e njeriut. Për ne u shkruan libra dhe plot histori. Derisa një ditë, kur ishim në mes të oqeanit, një furtunë të mërshme nisi. Erë të forta ngrinin dalgët deri në qiell. Dhe pse luftuam për orë të tëra me këto dalg të mëdha, nuk arritëm dot të fitonim. Ania u zhyt në fund të oqeanit dhe askush nuk mbijetoi dot. Edhe pse isha një pirat, kisha një vend që unë e quaja shtëpi. Ishte një vile vogël buzdetit. Ishte aty ku unë gjeja qetësi dhe ngrohtësinë familjare. Vite e vite më vonë, stërstër një pitim, i kanë vendosur emrin Sandy, njësoj si unë. Sandyt i pëlqente të luante me top tërkohën. Atë të shtunë, mamaja i kishte lënë detyrën që të rregullonte depo në Papa Fingo. Sandy mendoi, kush e di sa pluhur do ketë atje, sepse askush nuk ka shkuar më parë. Mamaja doli nga shtëpia që t'ja kujtonte përsëri detyrën që i kishte lënë. Atëherë, Sandy me qetësi vendosi të lërë topin. Kishte diçka që e tërhiqte në Papa Fingo. Ishte një sënduk i madh i pahapur. U ngjit në depo. Kishte shumë rrëmuj aty, vendosi çdo gjë në përvende. Më pas, pastroi rrjetat e mirimangave. Dhe në fund, hapi sëndukun e vjetër. Gjeti aty një libër mbi piratët. Filloi të lexonte plot kuriozitet. Kuptoi që libri tregon dhe historinë e kapitenit pirat Sandy. Ishte stërstërgjyshi i tij. Sa u gëzua ai. Vazhdoi të lexonte edhe më shumë. Në faqet e fundit pa disa nga shënimet e vet kapitenit pirat që kishte shkruar me dorën e tij. Aty ai tregonte mbi një hartë të veçantë ku kishte fshehur një thesar. Një thesar që ishte zbuluar në mes të oqeanit. Shkoj të gërmonte akoma më shumë në sënduk dhe gjeti hartën. Duke lexuar shënimet e librit të piratit dhe më pas duke par hartën, ai po përpiqej të zbulonte ku mund të ishte fshehur thesari. Ju desh pa kohë të kuptonte se ku dhe kur e deshifroi, u hodh përpjet nga gëzimi. Do të bëhemi të pasur, tha ai. Do zbuloj thesarin që ka groposur stërstërgjyshi im. Zbriti me një herë poshtë u tregon të prindrëve për zbulimin. Ata vendosën që ta shoqëronin drejt thesarit. Në fakt, ishin në mëdyshje. Nuk dinin ti besonin apo jo Sandyt. Ndan detyrat, mamaja do të lexonte hartën. Unë po mbaj busullën që të orientohemi për të gjetur vendin, tha babai. Ndërsa ti Sandy merr lopatën. Vendi në hartë ishte diku aty afër shtëpisë. E gjetën me lehtësi, sepse harta i jepte koordinatat shumë të sakta. Me një herë, Sandy nisi të hapte një grob me lopat. Gërmo e gërmo dhe pa pritur, dëgjoj që lopata preku diçka të fort. U afrua edhe më me kujdes, pas se kishte një kuti të vjetër druri. E nxorën dhe vendosën që ta hapnin kur të ktheheshin në shtëpi. Kur u kthyen aty, pan se brenda në kuti kishte vetëm një libër. Un po prisja të gjeja monedha ari dhe thesare të tjera dhe jo një libër, tha Sandy. Ashtu i mërzitur, ishte përsëri kurios të shikonte çfarë kishte brenda librit. Libri që zbuluan kishte disa fjalë të qarkuara, disa të tjera të nënvizuara. Aty flitej për një thesar të madh të groposur diku, por adresa e sakt nuk jepej. Ajo duhej zbuluar. Ata filluan të lexonin me kujdes dhe zbuluan se pas fjalëve të nënfizuara jepeshin drejtimet dhe vendi ku mund të ishte fshehur thesari. U nisën sërish kësaj here, ishin të lodhur.
Sa po arritën në vend, Sandy filloi të gërmonte, dhe jo shumë thellë në tokë, zbuloi kutin tjetër. E morën me vete kutin për të hapur në shtëpi. Dhe sa po e hapën, ata u lumturuan pa fund. Aty ndodhej i gjithë thesari i fshehur. Kishte flori, kishte bijuteria e gjendi dhe floriri, dhe të gjithë u gëzuan pa mas. Faleminderit, stërstërgjyshi im Sandy, ti je më i miri. Sandy i ri.